Megjithse dita e verës është kthyer në fenomen festiv për mbar shqiptarët, Elbasani ja ka dalë të ruaj traditën e kësaj feste pagane, që tradicionalisht është kujtuar çdo 14 mars në këtë qytet. Nata ishte për të rinjt, me koncerte që zgjatën deri në orët e para të mëngjesit. Gëzuar dhe për shumë ditë e verës. Dita i hapi rrugë paradës festive të ditës së verës. I pari ndër politikanët, Elbasanit ja uroi festën Lulzim Basha, kreu i Partisë Demokratike, teksa vizitoi dhe panajirin e ditës së verës. Nga Elbasani dua t'i drejtoj të gjithë shqiptarëve urimet e mia më të përzemërta. Faleminderit që për ditën e verës, për ditën e luleve, ditën e rilindjes së shpresës. Shqiptarët kanë nevojë më shumë se kurrë për shpresë. Bashkë me demokratët dhe jo vetëm, me gjithë shqiptarët pa dallime politike, t'ia japim këtë ofertë të re Shqipërisë. T'ja japim këtë mundësi shqiptarëve, fëmijëve të tyre, të cilët meritojnë dhe do të kenë një të ardhme më të mirë. Ashtu si lulet që çelin sot, ashtu çet shpresa për çdo shqiptar. Pak orë më pas, të njëjtat momente festive i ka përjetuar edhe kryeministri Edi Rama. Bashkë me kryebashkiakun e Elbasanit, Jazim Sejdini, Rama shoqëroi në panajirin me prodhime shqiptare, edhe nga i Durrësit Vanjush Dako. Jo vetëm ka një rritje të pranisë dhe një rritje të kërkesës, por çka duket ende më inkurajuese është se një pjesë e konsiderueshme e pjesëmarrësve me prodhime vendase janë duke synuar eksportin. Disa prej tyre kanë filluar të nënshkruajnë kontratat e eksportit, disa të tjerë janë në negociata dhe ky është lajmi më i mirë i kësaj dite vere. Elbasani ka festuar me element tradicional të ditës së verës, ku mbretëresha ishte ballokumja.